Të ndëruar shikues, përshëndetje, këto janë lajmet e orës 11 në RTK. Sot është heshtje zgjedhore në Kosovë, pasi mbrëm partitë politike kanë përmbyllur fushatën 30 ditore. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të bëjë sot shpërndarjen e materialit kryesor zgjedhor, përfshirë dhe flet votimet për zgjedhjet lokale. Çdo gjë që do të shkojë në mënyrën e duhur për procesin e nesërm zgjedhor, institucionet kryesore të sigurisë e drejtësisë në vend kanë thënë se i kanë kryer të gjitha përgatitjet. Mbi 3000 policë, 80 prokuror e 35 gjyqtar do të jenë të angazhuar në procesin zgjedhor të së dielës. Misioni vendor për vëzhgimin e zgjedhjeve, demokracia në veprim përmes një konference për media ofroi vlerësimin për fushatën e elektorale për zgjedhjet lokale që do të mbahen nesër, duke u fokusuar në çështjet si respektimi i masave kundër përhapjes së pandemisë, ofertat programore dhe mënyra e shpalosjes së tyre, kandidaturat dhe shpenzimet e kandidatëve të subjekteve politike. Demokracia në vlerësim e vlerësoi fushatë zgjedhore të qetë, por me neglizhencë të masave anti-Covid. Në gjykatën speciale në Hag, nga e hëna, prokuroria do të filloj paraqitjen e provave në gjykimin ndaj Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt dhe do të vazhdoj deri më 29 tetor. Në fillimin e gjykimit të Gucatit dhe Haradinajt që akuzohen për pengim të zyrës së prokurorit të specializuar dhe friksim e hakmarrje ndaj dëshmitarve, prokurori i specializuar Jack Smith ka thënë se një e vërtet që shpjegon pse është i nevojshëm zhvillimi i këtij gjyqi është fakti se ekziston një grup i vogël por i fuqishëm njerëzish në Kosovë që nuk duan që kjo gjykatë të ekzistojë dhe që do të bëjnë çdo gjë për ta dëmtuar atë në një përpjekje të kotë për të shpëtuar një përshkrim të rrem se asnjë ushtar i UÇK-s nuk kreu krime lufte, ka thënë Smith. Ai deklaroi se Gucati e Haradinaj i përkasin këtij grupi dhe denigrojnë çdo që bashkëpunon me dhomat e specializuara të Kosovës dhe zyren e prokurorit special. Vazhdojmë tutje, falëndimes nga jashtë, institucionet e sigurisë në Kosovë konsiderohat se kanë kapacitetet të mjaftueshme për të ndjekur rastet terroriste, thonë njohësit e kësaj fushe. Si pas tyre, hetimi i akteve terroriste është natyrë komplekse për Kosovën pasi mungon përvoja. Kapacitet mjaftueshme, si në aspektin e resurseve njerëzore, si në aspektin e përgatitjes e këtyre resurseve, si në aspektin e logjistikës, po edhe bashkëpunimi ndër institucional në fushën e inteligjencës dhe bashkëpunimi i agjencionit kombëtar të inteligjencës me shërbimet inteligjente të shteteve mike është në nivel të kënaqshëm dhe fal ty edhe këtij bashkëpunimi edhe kësaj pune të subjekteve që kanë mandat luftimin dhe përndalimin e këtyre dukurive negative kriminale turiste, Kosova ende është një vend i sigurt me një siguri të qëndrueshme. Natyra e aktiviteteve terroriste është natyrë pak më kompleksive. Në Kosovë nuk ka pas më herët akte terroriste. Mendoj se ka shumë nevojë, madje neve kemi pas ideu dhe kemi propozu qeverisë kaluara që të themelohet një biro kosovare hetimeve, një institucion i cili do të udhëheqë drejt për drejt nga kryeministri i shtetit dhe nikosisht do të ketë pavarësinë e saj apo pavarësinë profesionale. Vazhdojmë me informacione të tjera. Projekt ligji për kriptovaluta që pritet të finalizohet në fund të vitit 2021 nga Kuvendi i Kosovës po shihet si diçka pozitive që mund të ndihmojë në rimëkëmbjen ekonomike. Kryetari i Komisionit për Ekonomi Ferhat Çala thot se hartimi i projekt ligjit për kriptovalutat po bëhet ngadalë dhe me kujdes të veçantë për shkak të kompleksivitetit të kësaj çështje. Ne tashmë kemi kriju ekipin i cili po punon në kuadër të Komisionit për hartimin e ligjit. Në këtë relacion jemi në pritje të përzgjedhjes së një eventualisht dy këshilltarve, specialist që njohin tregun e kriptovalutave në mënyrë që ne të punojmë pak edhe me grupet profesionale dhe me grupet e interesit, po edhe me specialistet e fushës, në mënyrë që të hartojmë një ligj të nevojshëm, po edhe një ligj të zbatushëm dhe një ligj i cili ka me rregullu këtë treg. Ne kemi shumë investitorë që kanë investuar në kriptovaluta
por mbajtja e tyre është bërë në shumicën e rasteve në mënyrë ilegale. Dhe tashmë pritet që kjo të jetë në mënyrë legale, një valutë virtuale, e cila është në zhvillim e sipër, ka rreziqet e veta, dhe këto rreziqe duhet që të parashifen në bazë të ligjit. Mendoj që ekonomia e Kosovës nuk duhet dhe bizneset qytetare të vendit nuk duhet të frigohen nëse kjo dhe për këtë kriptovalutë do të ketë ligj të veçantë për trajtimin dhe investimin e tyre. Janë bërë më shumë se 3 javë prej kur ka nisur viti i ri shkollor dhe nxënësit ende nuk janë pajisur me të gjitha tekstet shkollore nga Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit. Më shumë se 30% e nxënësve kanë mungesë të teksteve shkollore. Një ditë më parë, zëvendës Ministri i Arsimit, Dugagjin Pupovci, i akuzoi DKA-t se nuk e kanë bërë kërkesën e saktë të teksteve në raport me numrin e nxënësve. Po të ishin shpëndarë në bazë të katalogjeve të cilat janë kërkuar nga niveli lokal, atëherë nuk besoj që do e kishim këtë problem. Mirë po ne në bazë të informatave që kemi nga DKA-t, nga Drejtoritë Komunale të Arsimit, librat shkollorë nuk janë shpëndarë në bazë të kërkesave të drejtorive, marë parasysh që librat e parë janë prodhuar me 10 shtatorë. Do të tonë ka qenë edhe kohë jo e përshtatshme dhe ko jo e mjaftueshme ndoshta për shpërndarjen e 100% të teksteve shkollore, mirë po te problemi neve si asociacion gjithmonë synojmë që problemet të tilla të zgjidhen duke bashkë biseduar, duke pas një bashkëpunim korrekt dhe sinqert, dhe nuk jemi pro që këto probleme të zgjidhen përmes medjave e në veçanti përmes rrjeteve sociale. E vërtet është në shumë shkolla ka pas mungesë të teksteve. Ajo që zbashku e kundërshton është ideja e moshtit që tekstet e vitit kaluar shkollor të përdoren në këtë vit. Kjo është e pamundur. Moshti duhet di se fëmijët punojnë me ato tekste dhe ata edhe i nënvizojnë mësimet, pastaj ndonjë fletë shkëputet, t'ju them vërtetën edhe cilësia nuk është më e mira e teksteve të botuara, e kam në kuptimin fizik të tyre, dhe ato tekste për vitin e ardhshëm do të jenë tepër të papërdorshme. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra për këtë edicion informativ. Për këto dhe zhvillime të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e radhës të orës 12:00. Faleminderit për vëmendje, miropafshim.